Përshëndetje nderuar miqtë e ABC News, do të njemi tani me parashikimin e motit për sa i përket kontinentit evropian dhe vendit tonë për ditën e sotme. Sipas Meteoal, pjesa më e madhe e kontinentit evropian do të paraqitet me qellime dhe vranësira kalimtare, konkretisht rajoni i Mesdheut, po ashtu dhe Europa Lindore. Ndërkohë, moti paqëndrues